Por gjithmonë janë të lumturuar kur shohin diçka të tillë sepse jep më shumë frymë, më shumë gjallëri asaj dasmës, e ndryshon komplet atë konceptin që ne mësuar ndoshta të shohim pak vite më parë, tani gjërat kanë ndryshuar dhe e duan akoma pjesën etnografike, pra traditën, peshët popullore, i kanë akoma dëshirë? Jep atë lezetin e vet, do të thotë bukurinë e vet, dhe jep një ngjyrim emocional shumë herë më të bukur se sa thjesht. Shiko, në një dasëm për shembull, arrin ajo që vjen të gjithë njerëzit, domethënë që ti pasi edhe lodhën ke kërcyer, por kur vjen ajo pjesa tupanave është ajo energjia që i bën të gjithë të ngrihen dhe të kërcejnë. Çfarë që gjet? Po. Po. Është ato atmosferë dinamike. Është cool ta duash traditën? Po, po. Po. Po sigurisht. E ka më shumë për këtë se ju i keni kaluar ndoshta këto provzat e ndoshta të shkollës, të miqve. Ës çfarë ju thon kur i shohin kështu me tupane dhe me veshje popullore? Ato mahniten edhe nga mosha që. Po tani mos e thuaj vetëm se je në ekran. Ka ndonjëherë në një kështu kritik? Ti merresh me gjëra tradicionale, dëgjoj pak pop, dëgjoj pak Dua Lipa. Jo, jo. Aspak. Aspak. I kanë, po këtë vetëm ju në playlistën tuaj muzikore keni muzikë popullore? Varet nga moodi jon, i ditës edhe. Ta shpjegojmë këtë moodi se dikush që s'na dëgjon dhe amari për keq, është gjendja emocionale e brendshme. Po, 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 po. Varet se si je emocionalisht. Kur e dëgjon atëherë këtë muzikën popullore? Varet. Në përdasma, te kursi, te akademia, po çdo vend. Cila është edhe në makinë? Po. Kur bënin ndonjë udhtim kështu? Po. Është energjia që t'jep. Ju vetë nga jeni me krahinat tuaja? Nga cila zone e Shqipërisë? Unë jam nga Mirdita. Mirdita, Mirdita. Nga Librazhdi. Librazhdi. Korç. Unë jam nga Dibra. Nga Dibra. Nga Tirana. Dhe më thënë jeni një mix i plot, ha? Po, po. Kjo është mix, po, kjo është një mix shumë i bugur. Ju pyesin dasmorët për moshën, ju takojnë, jeni ndonjëherë më shumë se sa 5, apo vetëm ka që keni grupin tuaj? Po, jemi, në varsi. Sepse nuk jemi gjithmonë vetëm ne të pesë, ka arsye që kërkojnë më shumë valltar, atëherë edhe ne shkojmë më shumë, sepse përveç neve grupi akademia përmban më shumë nxënës. Ne jemi rreth 15 nxënës që shkojmë nëpër dasma, por këtu kemi ardhur vetëm pesë, që jemi pak më të shpejtë. Po mirë, nga këto dasma që ju keni qenë, kush është dasma që ka traditat më interesante? Që ndoshta edhe për të rinjt mund të jetë ju ka bërë ju më shumë kurioz, që ta kuptoni, që nuk e keni ditur për shembull që kishte një traditë veçantë, një veshje të veçantë. Më thoni, kush ju ka ndër mend për shembull një tek veshja e Librazhdit ishte një veshje shumë e bukur, e veçantë. Veshja e Librazhdit ka shumë ngjyra, në mos gaboj veshja e Librazhdit. Po, veshja po ka shumë ngjyra. Veshja e Librazhdit ka disa modele, do të thënë, nuk është se ka vetëm një model, por që ka shumë ngjyra, ka shumë, është e punuar me një imtësi që nuk do të thaë përshkruan vetëm atë identitetin e Librazhit, por ka shumë tradita, shumë krahina në atë veshën e Librazhit. Ndaj, jo vetëm që është priardhja ime, por është diçka shumë e bukur. Po paguhet mirë kjo punë? Po, po. A, paguhet mirë? Po, shumë mirë paguhet, por mos më thuaj që po mban edhe familjen ti. Jena i çik vogël. Ja, mirë, patjetër, patjetër. Unë e bëj për shaka, po. Është një punë e mirë, e lezetshme që pse jo edhe ju jep mundësinë për të patur një para në xhepin tuaj si të ri. Edhe unë kur kam qenë moshën tuaj kam punuar nëpër me festa me gjëra, jo në këtë lloj kategorie, po gjithsesi, domethënë e nxirja parantime. Kështu që të vjen ndonjëherë lezet kur e merr atë paranë. Kryesoja është të kënaqemi. Vetëm kjo, ha? Aman, mos e thuaj se s'do të paguajnë më. Nga kënaqemi. Mirë, shumë mirë. Ka raste që ka ardhur edhe një kështu ju ka kërku dorë? Po, thot Zysha.